Këputja dhe barzhaku, dy bimë të egra që rriten në vende me lagështirë. A i keni parë këto dy bimë në vende me lagështirë dhe pranë ujit, por nuk ua keni ditur emrin? Sot do t'ju njoh me dy bimë interesante që rriten edhe në natyrë. Këputjen ose bishtkalin, Equisetum arvens, dhe barzhakun, Lythrum salicaria. Edhe pse mund t'i gjejmë në habitate të lagështa, ato janë dy bimë krejt të ndryshme, se cila ka përbërjen, pamjen dhe përdorimet tradicionale të saj. Le të fillojmë me këputjen. Këputja së ndryshe quhet bishkali, anglisht horsetail. Equisetum arvens, emri botanik. Këputja është një bimë e veçantë dhe shumë e njohur në mjekësinë popullore. Një nga veçoritë e saj është përmbajtja e lartë e përbërjeve minerale, veçanërisht e përbërjeve të silicit. Sipas materialit të librit tim, bari i këputjes përmban kryesisht acid silicik, saponin, ekuizotenin, acide organike dhe flavonoide. Këto substanca lidhen me përdorimet tradicionale të kësaj bime. Këputja është e njohur tradicionalisht për nxitjen e sekretit të urinës, prandaj është përdorur në preparate bimore që lidhen me sistemin urinar. Në literaturën tradicionale përmendet përdorimi i saj edhe për veshkat dhe fshikëzën urinare, ndërsa është përdorur edhe në raste kur organizmi ka tendencë të mbajë lëngje. Por këtu dua të bëj një sqarim të rëndësishëm. Këto janë përdorime tradicionale dhe nuk duhet të konsiderohen si zëvendësim i trajtimit mjekësor, sidomos kur bëhet fjalë për sëmundjeve të veshkave, zemrës apo mëlçisë. Këputja nuk është përdorur vetëm në formën e çajrave apo preparateve të brendshme. Sipas librit, ajo është përdorur tradicionalisht edhe nga jashtë në formë banjash dhe kompresash për kujdesin ndaj plagëve. Përmendet gjithashtu përdorimi i saj për gargar në rast të acarimeve të fytit dhe bajameve, si dhe për shpëlarjen e gojës. Pra, një bimë e vogël që mund ta hasim në vende të lagështa, ka një histori shumë të gjatë përdorimi në mjekësinë popullore. Por tani le të kalojmë tek bima tjetër. Barzhaku, Lythrum salicaria. Barzhaku është një tjetër bimë që e gjejmë shpesh në vendet me lagështirë. Edhe kjo bimë ka një histori të gjatë përdorimi tradicional dhe përmban substanca të ndryshme që i kanë dhënë interes në mjekësinë bimore. Sipas materialit që kam në librin tim, barzhaku përmban ndër të tjera tanine, esencë dhe mucilazhe. Taninet janë veçanërisht të rëndësishme në përdorimet tradicionale të kësaj bime. Në literaturën tradicionale, barzhaku është përdorur kryesisht në lidhje me problemet e aparatit tretës, veçanërisht në rastet e diarresë. Taninet janë lidhur tradicionalisht me një veprim shtrëngues, ndërsa mucilazhet i kanë dhënë bimës edhe një përdorim shqetësues dhe mbrojtës për mukozat. Në materialin e librit përmendet gjithashtu salicarina si një nga substancat që lidhen me vetit e përshkruara për barzhakun. Historikisht, kjo bimë është përmendur edhe në literaturën bimore për raste të ndryshme të çrregullimeve të aparatit tretës, përfshirë gastroenteritin dhe disa infeksione të zorrëve. Megjithatë, këtu duhet të jemi veçanërisht të kujdesshëm. Sëmundjet si dizenteria dhe tifoja janë sëmundje serioze dhe kërkojnë vlerësim dhe trajtim mjekësor. Përdorimi tradicional i një bime nuk duhet të zëvendësojë mjekun apo trajtimin e përshkruar. Dy bimë, dy histori. Pra, këtu kemi dy bimë që mund t'i hasim në mjedise me lagështirë, por që janë shumë të ndryshme. Këputja Equisetum arvens është veçanërisht e njohur në përdorimet tradicionale që lidhen me urinimin, sistemin urinar dhe përdorimin nga jashtë, ndërsa barzhaku, Lythrum salicaria,
është i njohur më shumë për përdorimet tradicionale që lidhen me aparatin tretës dhe për përmbajtjen e tanineve dhe mucilagjeve. Kjo është edhe një nga gjërat që më pëlqen më shumë tek bimët e egra. Shpesh i shohim çdo ditë, por kur fillojmë të mësojmë emrat dhe historitë e tyre, zbulojmë një botë të tërë para syve tanë. Dhe këto dy bimë janë vetëm një pjesë e vogël e asaj që mund të gjejmë në natyrën përreth nesh. Nëse i keni parë këputjen ose bargjakun në zonën tuaj, më shkruani në komente. Më tregoni edhe se cilën nga këto dy bimë njihnit më parë. Dhe mos harroni, njohja e bimëve është shumë e bukur, por përdorimi i tyre për qëllime shëndetësore duhet bërë me kujdes dhe me këshillën e një profesionisti të shëndetit. Unë do të vazhdoj t'ju sjell nga Baçja Magjike bimë të tjera të egra të kultivuara që t'i njohim bashk. Faleminderit që jeni këtu dhe shihemi në videon tjetër. Mos harroni të bëni like dhe të shtypni botonin zile për të mos humbur videon e radhës.